الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه إلى يوم الدين أما بعد لفدريم تقن الله سبحانه وتعالى لفداتا ذا الله جوف محمد صلى الله عليه وسلم بفاميليا ذا dhe mbi gjithë ata që ja pasojnë atë më të mirë deri ditën e gjykimit. Tema për sot ka pra tema e radhës që ka sjellë autori Allahu e mëshiroft është tema se prej shirkut është i kërkosh mbrojtje dikujt tjetër veç Allahut të lartësuar. Dhe thot autori dhe fjala Allahut të lartësuar wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinn fazaduhum rahqa. Dhe kishte burra prej njerëzve të cilët u kërkonin mbrojtje burrave prej xhinëve dhe ato xhinët u ashtuan atyre frikën. Thot Sheikh Fuzani Allahu e ruajt në shpjegimin e kësaj teme se kjo temë është si kurse temet e kaluara të cilat sjarojnë lojet e shirkut, që i veprojnë disa njërës në kohë të ndryshme që nga ko të hershme e deri sot. Kërkimi i mbrojtjes tot do të thot që ti ti mbështetesh dhe të kërkosh strehim të kallahu i lartësuar për largimin e të keqes dhe largimin e shërrit. Kërkimi i mbrojtjes është një prej llojeve të adhurimit, sepse largimi i dëmit dhe i sherrit nuk ka fuqi për largimin e tyre as kusht tjetër përveç Allahut të Lartësuar. Dhe çdo gjë për të cilën nuk ka fuqi askush tjetër veç Allahut të Lartësuar që ta largojë atë, atëherë ajo gjë nuk kërkohet nga askush tjetër përveç Allahut. Dhe nëse i kërkohet dikujt tjetër veç Allahut, atëherë ajo është shirq thot shehu. Dhe pikrisht kjo është arsyeja që e bën të jetë shirq kërkimi i mbrojtjes nga dikush tjetër veç Allahut, sepse kërkimi i mbrojtjes është adhurim dhe dedikimi i tij dikujt tjetër veç Allahut është shirq. Pse kërkimi i mbrojtjes është adhurim? Sepse ajo është kërkim i largimit të dëmit për të cilin nuk ka mundësi askush tjetër veç Allahut për largimin e tij. Pra, kërkimi i asaj gjëje për të cilën nuk ka fuqi askush tjetër veç Allahut, pra që ta bëj atë është shirks, sepse Allahu ka urdhëruar që ti kërkosh mbrojtje vetëm atij. Ka thënë Allahu i lartësuar në disa ajete në Kur'an, siç është në surat Al-Falaq, Naas duke jo drejtuar për i gamerit sallallahu alaihi sallam, ku thot, kul a'udhu bë rabbil felet, thuaj, o Muhammed, që unë në kërkoj mbrojtje, zotit të agimit. Gjithashtu thot, kul a'udhu bë rabbin nas, thuaj, që unë i kërkoj mbrojtje, zotit të njerëzve. Apo si që ka thënë Allahu, i lartësuar në surën Fusilet në ajetin 36, wa imma yanzaghannaka min shaytani nazghun fasta'idh billah innahu huwas sami'ul alim. Dhe nëse ty të vjen ndonjë çytje prej shejtanit, atëherë kërkoj mbrojtje Allahut, më të vërtet ai është i gjithë dëgjuesi, i gjithë dituri. Dhe fjala e Allahut të lartësuar ku thotë wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhun bi rijalin min al-jinn fazaduhum rahqa dhe kishte burra prej njerëzve të cilët u kërkonin mbrojtje burrave prej xhinve dhe ato xhinët u ashtuan atyre frikën thotë se ju se kjo është prej kritikave me të cilat i kritikuan xhinët të cilët dëgjuan Kur'anin dhe besuan atë pra kritika ماتسلا تاتاكريتيكوان بابولاينا تيرا رايت جينبة. أش الله النفيلي من أسورة جن قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا Ma të këdhe sahibëten, wala wala da. Thuaj, më shpalur mua se një grup prej gjinve, kam dëgjuar kuranin dhe than, me të vërtet, ne kemi dëgjuar një kuran të mrekulueshëm, i cili u dhëzon për në rrugën e drejt, dhe ne kemi besuar në të, dhe ne nuk do t'i bëjmë kur shirkë zotit ton asgjë, me të vërtetë, i lartësuar është madhëria e Zotit ton, a i nuk ka as grua as femi. Vërshdojnë shehu, Allahu arruajt duke thënë se, ata pasi e madhëruan Allahun, dhe pasi tërguan se Allahu i pat meta nuk ka ortak, dhe pasi u distancua prej shirkut, pas ta i filuan të kritikojnë popullin e tyre, dhe atë që ato vepronin, شبين تنكون درستم توهيدا بركاتها سوى اتا وأنه كان يقول سفيهن على الله شططا وأنا ظننا أن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا wa annahum dhannu kama dhannantum allan yab'atha Allahu ahada mato vërtet imari yn iblisi ka pasthën për Allahun gënjeshtra dhe ne mendonim se njerëzit dhe xhinët nuk thonin gënjeshtra për Allahun me të vërtet kishte njerëz të cilët kërkonin mbrojtje nga xhinët dhe ato xhinët u ashtuan atyre frikën dhe se me të vërtet ata menduan ashtu si kurse keni menduar edhe ju, se Allahu nuk do të rinjala s'kan. E deri në fund të surës, kjo ka ndodhur atëherë kur pegambirë sallallahu a.s. dolin nga banore të taifit, pasi kishë shkuar që të thrista ato për të ka Allahu i lartësuar, dhe ata ju përgjigjen ati me një përgjigje shumë të shëmtuar, si dhe i nxitën sklevërit dhe injorantët e tyre që ta godasin me gur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ai u kthye në Mekë në një gjendje shumë të rëndë. Pra pasi që kishte dalë nga Taifi, sepse kishte vdekur xhaxhai i tij, i cili e ka pasmbrojtur atë si dhe ka pas vdekur edhe gruaja e tij që ishte Hadixha radhiyallahu anha. Atila e, e ka pas atë dhe ishte ndihmuesja e tij në thirrjen për tek Allahu i lartësuar. Pastaj kur ai shkoi në Taif, e gjeti këtë pritje të shëmtuar të banorëve të atij vendi dhe ati ju rëndua shumë gjëndja. Duke qenë në këtë gjëndje, Allahu i lartësuar u a bërit të letë disa xhindve që të dëgjonin Kur'anin dhe të besonin në të. Kjo të ndodhi kur ai po kthehej nga Taifi dhe arriti te lugina e qua, quajtur Nakhla, që është mes Mekës dhe Taifit. Aty ai filloi të falte namaz, namazin e fejrit, sabahut dhe të lexoj Kur'an. Disa prej xhindve e dëgjuan atë dhe u mahnitën me Kur'anin سيتش اش نكتة سورة أحقاف ناياتت نيزتنا نترثني كثاط وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Dhe kur ne sallëm dërguam të ty një, një grup prej gjindve, të dëgjojnë Kur'an. Dhe kur ato prezantuan, i than njëri tjetrit, heshtni. Dhe pasi u krye namazi, ato shkuan të këpopulli i tyre, duke i paralajmruar ato, dhe than, o populli yn, më të vërtet, ne kemi dëgjuar një liber, i cili ka zbritur pas Musës a.s. Nefaron min el gjinni, një grup prej gjinve. Nefar janë grup, një grup prej gjinve do të thot nga 3 deri në 10 veta. Kështu kam përmendër djetarët në të fësirin e kësaj fjale. Thot shef Uzani, pra një libri cili ka zbritur pas Musës a.s. do më thënë pas të uratit. Vazhdon ajeti dhe thot yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Ya qawmana ajibu da'i Allahi, wa aminu bih yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min 'adhabin alim. Ai udhzon për të ke vërteta dhe për të rruga e drejtë. O populli ynë, përgjigjuni thirrjes së Allahut dhe besojini atij. Dhe nëse e bëni këtë, Allahu u afal juve gjunahet tuaja dhe ju shpëton nga dënimi i dhimshëm. Ndërsa në surën e lëgjin, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, se miqna Kur'anën ajaba, jehdi ila lë rrëshdi fa amen bih. Kemi dëgjua një Kur'an të mrekulushëm, i cili u zonë për në rrugën e drejtë dhe ne i kemi besuar ati. Kjo është rrugdalje nga Allahu për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe ngushëllim për të. Dhe se Allahu bën që ta besojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe ta ndjeken atë sepse ai është i dërguar tek njerëzit dhe tek xhindët. Vazdon shehu duke komentuar ajetin që ka sjell autori në këtë temë wa annahu kana rijalun min al-ins Me të vërtet kishte bura prej njerëzve. El ins njan pra njerëzit janë thot bit e Ademit. Ja udhun bi rijal min el jin, të cilët kërkonin mbrojtje prej xhinëve. Aja që është për qëllim me gjinët, është se ato janë që i përkasin botës që nuk duket. Dhe se ato jetojnë me ne në tokë dhe janë të urdhruar që ti binda në Allahut dhe janë të ndaluar që ta këndërshtojnë Allahun. Ashtu si kurse njerëzit, porse ne nuk i shohim ata. Ka thënë Allahu në surën Al-A'raf në ajetën 27, Inna huja rakum, hua wa qabilu hu, më të vërtet a i ju shikon juve, pra iblisi, hua wa qabilu hu, a i dhe grupi ti, prej gjinve min hajthu la të ronë në hum, nga ku ju nuk i shikoni ata. Pra ata në shohin, ndërsa ne nuk i shohim ata. Gjithashtu gjinët mund të marrin format të ndryshme, mund të marrin forma, format gjeprive, të kafshëve dhe të njërzve. Allahu a ka dhënë atyre fuqin për të bërë këtë gjë. Ato janë krijesa të kryuara nga zjari, ndërsa njerëzit janë të kryuar nga balta ashtu si që ka thënë Allahu në surën Ar-Rahman në ajetin 14, khalaqal al-insana min salsalin kal fakhar. E krijoi njeriu nga balta e that, ashtu sikurse vorba ose qeramika, pra ajo me cilën bëhet qypi. Domethën nga balta. Wa khala kal gjanë Mi mari gjim mi nar Dhe i kryoj gjinët Nga zjari i përzir Në të fësirë thuhet Nga zjari i kuq I verdh dhe blu Duku përzir me njëri tjetrin Gjinët janë quajtur me këtë emër për shkak të fshehjes së tyre nga shikimi. Pra ne nuk mund t'i shikojmë ata dhe fjala, domethënë, gjenne, në arabisht dhe thot që u fshe. Ata janë kryesat të fshetat të cilët nuk i shohim, por se si që jetojnë me ne dhe janë të ngarkuara me dëtyra, ashtu si kurse në ka urdruar edhe neve me urdresa dhe ndalesa Allahu subhanahu wa ta'ala. Besimi në egzistencën e tyre është prej besimit në të fshetën, duke besuar lajmin e Allahut dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam ekzistenca e, e jinva është e vërtetuar me Kur'an me Sunnet dhe ixhma unanimin e dietarve të Sunnetit kush e mohon ekzistencën e tyre atëherë ai është qafir sepse ai e përgënjeshtron Allahun dhe të dërguarin e tij si dhe ixhman unanimin e dietarve Shkaku i zbritjes së këtij ajeti është se arabët në kohën e ignorancës kur qëndronin në ndonjë vend, atëherë njëri prej tyre thoshte, kërkoj mbrojtje me zotrin e kësaj lugine nga sherrri i të marrëve, ignorantëve të popullit të tij. Allahu i lartësuar zbriti këtë ajet, wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna ja bi rijalin min al me të vërtet kishte bura për njëzë të cilët kërkonin mbrojtje prej gjinve. Kjo është besimi kohës i një rancës të cilin Allahu e shpallit të kotë duke urdhruar që ti kërkoj mbrojtje vetëm Allahu të lartësuar, i cili është i vetëm dhe pa ortak. Dhe kjo duke u bazuar të këfjala e gamejë sallallahu a.s. në hadith, ku khaule bintu hakim trasmeton se e ka dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë pra man nazala manzilan fa qal a'udhu bi kalimati at-tamat min sharri ma khalaq lam yadurhu shay'un hatta yartahila min manzilihi dhalik ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kush ulet në një vend dhe thot kërkoj mbrojtje me fjalët e përsosur ato e Allahut nga sheri çdo gjë që ka krijuar nuk do ta dëmtoj atë asgjë derisa ai të largohet nga vendi ku qëndronte. Hadithin transmeton Muslimi. Ky Kër është kërkimi i mbrojtjes në mënyrë shariatike dhe që është në vend të kërkimit të mbrojtjes me shirk. Dhe ajo që është për qëllim me fjalët e Allahut mbi kelimatillah, me fjalët e Allahut, është fjala e Allahut që i ka zbritur pejgamberit të tij sallallahu alaihi wasallam. Kërkimi i mbrojtjes me Kur'an është i ligjsuar pasi Kur'ani është fjala e Allahut. Kërkimi i mbrojtjes me Kur'an është kërkim mbrojtje me një cilësi prej cilësive të Allahut. Ajo ajo është fjala e Allahut dhe nuk është kërkim mbrojtje me krijesë ahli sunneti dhe gjematit janë argumentuar me këtë hadith se Kurani nuk është i kryuar sepse nuk lejohet kërkimi i mbrojtjes nga kryesat. Nëse Kurani do t'ishtë i kryuar, ashtu si kurse kanë thonë, disa prej grupacionve, si kurse janë gjëhmit dhe muajt e zilit, atëherë kërkimi i mbrojtjes do të bëhej me kryesën e kjo është shirk. Pra fja, e, Kurani është fjala e Allahut, është cilësia e Allahut. Dhe cilësitë e Allahut nuk janë të krijuar, por se cilësitë Allahut janë cilësi që janë tek vetja e Allahut. Pra ky hadith na tregon se duhet i kërkojmë mbrojtje vetëm Allahut dhe askujt tjetër veç Tij. Kurani është fjala e Allahut, Dhe fjala është cilësia e Allahut. Kurani dhe Suneti kanë treguar se kërkimi i mbrojtjes është adhurim. Dhe duke qenë se është adhurim, atëherë kërkimi i mbrojtjes dikujt tjetër veç Allahut është shirq dhe kjo të nxjerr nga feja. Ai që i kërkon mbrojtje gjindit apo shejtanëve, ai është kafir i cili ka bërë kufër të madh dhe shirq të madh. Sigurisht se të ata të cilët shkruajnë simbole dhe u kërkojnë mbrojtja shejtanëve, si dhe shkruajnë emrat e shejtanëve në përshkrimet dhe simbolet të tyre, ashtu si kurse i thrasin gjinët kur janë në gjëndje vështirësie dhe frike, i thrasin për ndimbra. Dhe zakonisht këtë e bëjnë mës shumëti magjistarët. Të gjitha këto janë shirkë i madhë sepse është kërkim mbrojtje, me dikë tjetër përveç Allahut të lartësuar. Po ashtu, edhe kur dikush grindet, zinjet me dikë tjetër dhe thot, o gjin, pra i, i drejto gjindit duke ju lutër ati ose duke e thirur, o gjin mera atë, apo bëj, bëj ati këtë edhe atë, thot kjo është shirk nëse ka qëllim t'i i kërkojnë dim gjindit. Gjithashtu dhe a i që i mjekon njerëzit duke u kërkuar ndihmë xhinëve apo i pyet xhindët në lidhje me sëmundjen apo për magjinë të smurit thot. Gjitha këta janë shirq. Ndërsa te fjala Allahut në surën Al-An'am në ajetin 128 ku thot: "Wa yawma nahshuruhum jami'an ya ma'ashara al-jinni qad istakthartum min al-insi wa qala awliya'uhum" min el insi rabbana stamta ba'duna bi ba'd dhe ditën kur Allahu do të ringjallë të gjithë dhe do të thot o ju grupi i xhindve e keni tepruar duke i devijuar dhe duke i mashtruar njerëzit ndërsa miqt dhe shokët e tyre prej njerëzve pra miqt dhe shokët e xhindve prej njerëzve do thon zoti ynë ne përfituam dhe u kënaqëm nga njëri tjetri. Kanë thënë dietarët në tefsirin e këtij ajeti se kënaqja me njëri tjetrin është se u kërkonin mbrojtja atyre nga ato gjëra që ata i urrenin dhe u kërkonin atë që ato dëshironin dhe kështu gjindi u shërbente atyre pra njerëzve dhe u sillte njerëzve gjërat e fsheta dhe të larkta në po ashtu u pljotsoni njëzve disa prej nevojave të tyre sepse ka gjëra të cilat njëriu nuk ka fuqi që t'i bëj dhe kështu u kërkonin gjindve dhe kënaj qëshin me gjindet pra kënaj qëshin kur ato u pljotsonin nevojat njëzve do më thënë si njëriu i përdorët e gjindet me disa pun të t'i e thot dhe kjo është kënajsia e njëriut me gjindit ndërsa kënajësia e gjindit me njëriun, është se njëriu i nënështrohet atyre, i madhëran ata dhe i lartëson ata. Dhe këtu i shëndron kënajësia e gjindit me njëriun. Që të dy grupet janë kënajëshur me njëri tjetrin, njëriu është kënajëshur duke ju plëcuar nevojat e ti, ndërsa gjindi është kënajëshur duke u madhëruar nga njëriu, si dhe me largimin që i bënd të njëriut duke e në kufër në vend që ta qonte në besim. Kërkimi mbrojtës nga gjindi është shirki i madhë edhe nëse disa mund t'a a quajnë shërbim nga gjindi. Apo e përdorin, apo mund t'a a quajnë përdorim të gjindit, apo vizituas, apo të njashme thot që ehu me këto emra pra që të gjitha janë shirk pavarësisht emrit që mund t'i vendosin. Thot që jo është obligim për njërjun që të pendohet të kallahu lartësuar nga bërja këtyre dhepra dhe me gjindët, ndërsa obligimi për gjinin është që të pendohet të kallahu nga devimi dhe humbja që u bën njerëzve dhe mashtrimi që u bën atyre sepse të gjithë janë robër prej robërve të Allahut, obligohet për gjithë ata që t'i friksohen Allahut e lartësuar dhe ta duan atë, t'i binden atij dhe t'i binden të ndërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam dhe ta braktisin atë që ka ndaluar Allahu i lartësuar. Shehu ka përmendur disa dobi në ajetin që është përmendur të këtema, pra ajetin që përmendëm, Dhe thot se dobia e parë është se kërkimi i mbrojtje me dikë tjetër përveç Allahut subhanahu wa ta taala është shirk, sepse thot besimtarët prej xhindve thanu elan nusrike bi rabbina ahada dhe ne nuk do ti bëjm shirk asgjë zotit tonë. Pastaj thot shehu se xhindët përmendën në mënyrë pra refuzuese ato çka bënin njerëzit, thot u anahu kana rijalun min al insi yaudhun ja bi min al jin dhe se kishte pra burra prej njerëzve të cilët kërkonin mbrojtje burrave prej xhinve faza duhum rahaqa dhata me tepër frikën do bia dy thot se mesazhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është i përgjithshëm përfshin të dy krijesat qofshin njerëzit qofshin xhindët dobia e tret, ti kërkosh mbrojtje dikujt tjetër veç Allahut subhanahu wa ta'ala, thot kjo të nëzit frik dhe dopsim. Dhe katër ta që përmend shehu si dobi ta jetit thot, kërkimi mbrojtje Allahut subhanahu wa ta'ala, kjo thot ishton njëri u të forcen dhe besimin. Ndërsa si dobi të hadithit, shehu Allahu e ruajt sjellë, thotë para hadithi tregon se kërkimi i mbrojtje është adhurim. E dyta, kërkimi i mbrojtje në mënyrë sheratike është ajo që i kërkohet Allahut subhanahu wa taala apo që bëhet me emrat e Tij dhe me cilësitë e Tij. Dobia e tretë që përfitohet nga hadithi është se fjala e Allahut nuk është e krijuar, sepse Allahu subhanahu wa taala e ka ligjësuar kërkimin mbrojtje më të, dhe ne thamë që kërkimi mbrojtje më të, nuk është shirk, sepse Kurani është fjallë Allahut, dhe është cilsi Allahut, dhe cilsit Allahut nuk janë të kryuar. Dhe thotë shehu dhe kërkimi mbrojtje me kryesën, është shirk, ashtu si kurse e përmendëm, dhe kjo të regonë thotë, se Kurani nuk është i kryuar. Dobia e parafundit, Thot shehu vlera që ka kjo dua edhe pse është e shkurtër. Dhe dobia e pesë, krijesat janë në dorë të Allahut subhanahu wa taala. Çdo gjë është në torën e Allahut subhanahu wa taala. Allah është përblef me të mirë, me kaqë përfundohë mësimi i sotëm. Salë Allahu ala nibina Muhammed, wa ala alihi, wa sahbihi, wa sellem.